Përshëndetje, unë kam qenë në kursin equipment të John Maxwell, e cila ka qenë një eksperiencë e mbrekullueshme. Mund të them që këtu kam mësuar shumë gjëra të reja. Një nga gjërat kryesore është si të duam veten. Dhe kjo gjë ja vlen. Ajde edhe ti. Tek kursi Maxwell Beyond Success është një mundësi e jashtëzakonshme për çdo student dhe çdo person i cili vërtet ka nevojë për të kuptuar rëndësinë e marrëdhënieve tona, rëndësinë e prioriteteve, rëndësinë e kuptimit të jetës, pra për të kuptuar se cili është thelbi i jetës. Equipi John Maxwell më mundësoi se si të respektonim veten dhe të krijonim të ardhurat tona vetë. Kursi i Equip i John Maxwell më tregoi se si të krijoj marrëdhëniet e mia me Zotin dhe më tregoi që duhet të sillem me një pozitivitet tepër të madh me njerëzit, pavarësisht ngjarjeve që më kanë ndodhur. Kursi Equip më mësoi mua për rëndësinë e zhvillimit tim personal.